Kosta Shqiptare vlerësohet me çmimin e erës së cilësisë ndërkombëtare të shekullit në Gjenevë. Ndërka që si pas zëdhonësit Bruno Gjymshana, Posta Shqiptare ka garuar mes kompanive nga 53 vende të ndryshme të botës, ndërka që çmimi është marrë në kuadër të përsosjes dhe cilësisë së kryerjes së shërbimeve. Posta Shqiptare ka garuar për të marrë këtë vlerësim ndërkombëtar me kompani nga 53 vende nga gjithë bota për arritjet në cilësinë dhe përsosmërinë në shërbim të klientit. Të gjitha kompanitë që kanë marrë çmim në këtë event janë simbole të kryerjes së leadershipit, teknologjisë dhe inovacionit, gjë që i bën ato modele për kompanitë e tjera të sektoreve të tyre. Është e disata herë që Posta Shqiptare do të konkurrojë në pistat e cilësisë, jo vetëm në komunitetin evropian, po edhe në mbar botën. Ky është një çmim ndërkombëtar, ku monitorimi është bërë në të 5 kontinentet. Pra të pranishëm në ceremoninë e ndarjes çmimeve ishin nga Amerika, nga Azia, nga Afrika, nga Europa. Pra ishte një çmim ndërkombëtar. Ishin me pjesëmarrjen e shumë kompanive prestigjioze, por kënaqësia jonë ishte kjo që ne ishim këto pak kompani që e morën këtë çmim. Në këtë konkurs kanë marrë pjesë kompani nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Europa, Afrika, Azia dhe Lindja e Mesme.